Kam shumë punë, kam njerëz zakonisht shumë punë, dyqani im është plot, jam plot me klientë, stafi është full, nuk ka kohë të haj bukë, punon nga mëngjesi deri në darkë. Edhe unë nuk kam mundësi që të rritem. Më vjen plasje kur kthej klient. Vjen shumë i natë kur klientët vinë tek unë edhe unë i them, jo, s'kam kapacitet, nuk marr dot më tepër porosi, kështu që hik gjejmë vend tjetër sepse unë nuk të mbuloj dot. Kjo është dhimbja më e madhe që unë kam. Edhe kjo është një problem që vërtet mua më shqetëson tek biznesi im. Nëse ky është problemi yt dhe normalisht pjesa më e madhe e bizneseve e kanë këtë problem, atëherë lër një takim me mua, shkruaj në më poshtë në mesazh dhe ne mund të lëmë një takim bashkë dhe mund të diskutojmë për më tepër për mënyrat se si mund të zgjidhet ky problem. A është ky një problem serioz për ty? A është ky një prioritet për të zgjidhur? A është ky një pengesë e vogël që ty po të ndalon, po të pengon që ti të bësh gjëra më të mëdha? Atëherë lër një takim, shkruaj tani në linkun më poshtë, lër një takim me mua dhe bashkë do të diskutojmë për mënyrat se si mund ta zgjidhim këtë problem. Të pres.